Kur dikush e bën punën me pasion, ky pasion i prek të gjithë ata që kanë të bëjnë me të. Dhe sot nuk ka ardhur në studio një, por disa. Kush e ka frymzuar, i ftojmë në studio. Hysniu, Amelia, Brunilda, Dimitri dhe Sara. Zot Hysni, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Urdroni. Amelia, Brunilda, Sara e vogël dhe Dimitri, mirë se erdhe. Urdroni. Ju të gjithë keni ardhur për një person. Po. Një person që është vërtet shembull. Po. Na shardit, po ne kemi shumë emocione. Pse? Ky program kanë mesazhe të përkryera për të gjithë popullin shqiptar që i ka të nevojshme. Por ka raste për shembull që edhe na emocionojnë dhe zemra dobësuar tani moshën tonë dhe e qajmë një herë. Tani do qajmë apo do qeshim? Do qeshim. Do qeshim. Unë them të dyja bashkë. Tani unë ardit kam punuar 26 vjetë mësus. Dhe kam kaluar shumë, më them 100 jam pak kolegë. Kurse për këtë sot është shumë e veçantë. Në fakt, kështu kam dëgjuar. Për mësus shpëtimin është shumë e veçantë. Mësus shpëtimin në radhë parë është rritur jetim. Shkollën e mesme e ka bërë në Belësh. Llogaritë bënte domun afër 3 orë në ditë të rrugë. Në këmbë? Në këmbë. Nga Belshi në fshatin Grekan ku jemi neve. Me mua ka punuar 12 vjetë në një shkollë që bënim 8 km rrugë në ditët. Kalon të mujë 7-8 orë dhe më thot mua, o jësni, thot, urdhëroj, thashun, në gjo. Pas ke prasyshimi dhe shpëtimi i qikë shumë, në gjo, thashun, po, dhe shtjefi, unë do qëndëroj, thaj qikë, se kam ja 2-3 në zanës do, po, ti ikë, më thamu, o shpëtim, kështë ikë, unë thashe. Po, ikë të shni qalli, këti, mosë mërzitire, po, si mosë mërzitim, thashun, do kalë rrugë, do thëmë prindit, po, mira, i qëndëroj, po, ku vete, ky kështë. Ishe detyruar, të qëndroj dhe ti. Qëndroj edhe unë. E, vazhdonin vitet, qëllon një nxënës, ta mamë si tek filmi. Një nxënës problematik. Në shpi, në familje, në rrugë dhe në shkollë. Shoku ynë Tili. Shoku ynë Tili, edhe. Më kujtuat i tuk. Më thot një ditë, oj, së një, tha, po si tja bëj, tha, unë e kam problemat në nxënësin. Në fakt, a i, tregon të shpëtimit e në pinde dhe cigare. Dhe moshat e rritura e simulonin që a i të bënd të këto veprime. Si tja bëj, tha, shpëtim të thë, o, unë do mundohem të regulloj. Ne e zhe bizdo me prindrit, me ata të rriturit, në shkollë e bëri kujzësar klaset të ndante materialet në klasë, kështu, dhe erdi puna, do falenderoj mësu shpëtimi, thaj, se mësu shpëtimi, tha, me bëri njeri. Unë, për shemblë, vinte puna për klasë, për të marë klasë të parë. Pa. Prindit, më thoshin mua, për shemblë, se isha dhe më moshë më të madhe, o mësus, kush da marri klasë të parë, motë? Pa dhe thash, da marri një e bridhet. Pa jo, a da marri mësu shpëtimi? Kishe dhe prindi që boni korupcion. Kapnim drejtorin, që ti fusin nxënësit pa mush 6 vjeqë. Vetëm që ti merte shpëtimi. Vetëm ti merte shpëtimi. Nesër, mësu shpëtimi del në pension. Po. Më falë, zotë Erdit, si bëtë për Sarën time, sepse ka shumë e merak, edhe akoma se ka marë. Nuk e pranon ndotë? Normale që jo. Sara, shkon mirë me mësu shpëtimin? Pa. Në qëfar klasë e jeti, Dimitër? Klasë 9. Po, Sara? Klasë 4. Ti e ke aktualisht mësu shpëtimin? Po. E ke, do me thënë e kishe. Se si duket kur thua e kishe. Ndërkohë, Dimitri ka kujtime sepse është nga klasa e parë në klasën e 4, mos gaboj, po? Festën. Deri në klasën e 5. Po. Sara, si do t'ja bësh pa mësues shpëtimin? Gjithmonë, kur vjen në shpi, tani që e ka marrë vesh që a i do iki, normali thot ma, që do bëj tani? Është shumë e lidhur me mësues shpëtimin. Cile ka qenë mardhënja juaj, si prind me mësuesin? Mardhënje shumë e shkëlqyer me të dy. Unë jam shumë e privilegjuar me thënë drejtën, sepse kam pasur të dy fëmit me mësues shpëtimin, si Dimitrin dhe Sarën, dhe mendoj se është një profesor i pazëvëndësushëm, sepse zakonisht, kur mbaron të shkolla, edhe fëmijët ishin në përshpia, mësues shpëtimi nuk na thriste ne si prindër ose fëmijët që të shkonin të merrnin dëftesat,
por vinte dhe na i sillte vetë në shtëpinë tonë. Jo vetëm ky, por ka qenë edhe shumë shumë raste të tjera që më mësua shpëtimi, më ka bërë të ndihem shumë mirë si prind, sepse shkonte në mëngjes herët edhe i ndiste zjarrin në fëmijëve. O vërtet? Po, kur ata ishin kur fëmijët ishin të lagur, ai i ndiste zjarrin edhe i rrethonte mbas stufës që ata të thashin. Ka bërë shumë e shumë të tjera. Pa, Melia. Pa. Unë personalisht kam shumë kujtime të bukura dhe momente të veçanta me mësu shpëtimin. Në vitin 2015, kalova një periudhë të vështirë shëndetësore. Rash nga një ndërtesë vjetër, pësova një dëmtim serioz në këmbën e djathtë, për të cilën mu deshë një muaj rikuperim, dhe mësues shpëtimi sa po mësoj për gjendjen time, ka ardhur për të më takuar, dhe që unë të mos mbetesha mbrapa në mësime, vinte çdo ditë në shtëpinë time, pasi mbaronte punën, për të më bërë çdo orë që unë humbisja. Dhe është vërtet për të vlerësuar një gjest i tillë, pasi profesori e ka bërë edhe me shumë nxënës të tjerë ndër vite, me shumë dashuri dhe përkushtim. Baba im ka qenë gjithashtu një ndër nxënësit e parë në fillimin e karrierës së mësuesit në shkollën e vendlindjes sonë. Vërtet? Po. Do të thënë edhe babi ka qenë nxënës i tij dhe ti e Po, ne ndihemi shumë krenar. Baba i shpesh më tregon, mban mend një gjest veçantë që mësuesi ka bërë për ta. Një ditë i ka ftuar nxënësit në shtëpinë e tij, një ndër to ishte te baba im, dhe duke ditur të gjitha vështirësitë e jetesës, ai i ka dhuruar secilit nga nxënësit nga një palë çorape, këpucë, çanta shkolle, rrobe të ndryshme për t'i lumturuar sa do pak dhe baba im e kujton gjithmonë dhe i është mirënjohës gjithë jetën dhe sot ndihemi të dy krenar që ai ka qenë mësuesi jon i parë dhe një prind i dytë për ne. Ha, më vjen mirë për të gjitha sa të gjuam dhe ka ardhur momenti të njemi me profesor shpëtimin, kush e ka quar nga dy mesazherët tanë. Ndodhim në shkollën nënvjeçare greka në Belsh dhe kemi ardhur për t'i përcjell mesazhin mësues shpëtimit. Lejen nga drejtoresha e shkollës për të xhiruar e kemi marrë dhe po shkojmë një herë për ta takuar. Përshëndetje zëshirë ma, si jeni? Mirë, faleminderit. Atëherë, ashtu si që biseduam në telefon, besoj se mund të na ndihmoni me profesor shpëtimin. Një minutë. Përshëndetje mësues, si jeni? Si kaluat? Mirë? Mirë, gëzohem. Atëherë, unë jam Lora, vim nga Djela Shqiptare, nga rubrika Ka një mesazh për ty në televizionin Klan. Mrekulli. Atëherë, unë kam ardhur, t'ju them se në telefonin tuaj ka ardhur një mesazh. I dashur shpëtim, të djelin u ftojmë në programin e Djela Shqiptare, ka një mesazh për ty Arditi. Shumë e bukur, nuk e prisja, se unë dhe pak ditë, faktikisht i kam të numëruara orët, mund të themi jo ditët, edhe dal në pension. Do ta kujtojmë, s'da harrojmë kur. Na trishton fakti isha e nesër nuk do t'jetë më pjesë e jona. Për mua ka ishën motivuesi dhe këshilluesi me mirë dhe çdo këshillë e ti do të më mungoj shumë. Më erdhi keq kur tha i kam orët e numëruara. Me sa duket edhe ai e vuan. Pyesim Lorën, e kemi mësuesin sa? Ardit, mësues shpëtimi, tha se i ka orët e numëruara sepse del në pension. Po ku i dihet, mund nisi një karrierë televizive. Mësues shpëtimi? Urdhëro!
Faleminderit, faleminderit, mirë, ju mirë. Urdhëroni. Po, dëgjuam që sa po the që do dalësh në pension, ë? Po. Ndërkohë, Lora sa mund të fillosh një karrierë televizive, pse jo? Dhe mundet. Po që se i plotësojmë kushtet. Po, pse jo, sa herë që mbaron një gjë, fillon një tjetër. Po, më duke shumë i ri për të dalë në pension. S'di si ta shpjegoj, po erdhi momenti. I ri, i vjetër. Erdhi momenti. Erdhi momenti. Po ti energji ke? Energji po. Po kjo mosha? Mosha bën të vetën. Aha. Do lëm radhën. Të rinjve. I rinjve. Të vjen keq që të dalësh në pension? Tani, pa keq na vjen, por është kjo që po themi. Për çfarë më shumë? Më shumë për zhurmën e fëmijëve, sepse jemi mësuar kaq vite tash, që edhe para dite, edhe mbas dite, na tingëllona e zhurma e fëmijëve. Edhe do më mungoj. Po me gjithë atë, dhe më thënë e kam përgatit vetën, se mëse unë kam shqyqyrë zotit, kam nip të vogël në shtëpi, kam dhe një mbes, edhe them që zotë andjej shumë. Do shkosh në njërë nga shkolla? Nga shkolla pa dyshim që do shkoj, sepse ashtu është dhe variant e ardit, unë kam dhe vend lindin atje, ku jam në shkollë, dhe këshu që më dytëron dhe vend linda, pa tjetë e gjithë dhe shkoj. Kusht të kaftuar sa? Kjo është dilema. Tani, dyshime ka plot, por përqindja më e madhe e dyshimit është te kolegët, sepse kam një staf të mrekullueshëm. Gjithë muajin mars ma kanë mbushur me surpriza. Këtu anon me përqindja më e madhe, kolektivi, nxënësit, mbas edhe në nxënës i viteve në kohë. Më shumë zdi si të them. Imagjino të jetë ministrja për shumë dhe të thotë, mësojtë shpëtimit ti nuk do dalësh në pension. I erdi busqeshja, po jo të lutë e mosërë, se nuk është kështu, nuk është zonja Monastir Liu, se për një moment do të shumë vërtet. Jo, jo, leta shojmë së bashku, shojmë së bashku për balë murit tuaj. Limitër rrafsh. Se prisja, faktikisht. Ja, një kam shumë të vegjel, kujtoja për në zënë si më të më dhenj. Sara dhe Dimitri. Shumë bu. I falenderoj. Ju jam mirë njohës, sepse më dhanë dhe mundësin që të vi, që të akoj nga afer ju, ardit, e kam një kënajsi këtë momentë. Është Sara me Dimitrin dhe? Prindi. Dhe? Po. Dhe? Mësues që ka dalë në pension, kemi qenë bashkë kolegë. Dhe Amelia. Nuk e prisja. Atëre, këtu pas ka që dira, Ardit, në gjithë pas ka që dira. Ka një mesaj për ju, ti dëgjojmë? Pa diskutim. Urdhëro, profesor. Shpëtim. Urdhëro. Kënaqësia është shumë e madhe që të bëjmë këtë surprizë. Sepse ti, me të vërtet, e meriton. Faleminderit. Është nderë dhe... Funi të thëmë atë që se më pa të thëmë që është njës sa shpi dole në pension. Më duke se të rirada dhe pension të letë thëmë unë tani. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Vështirë da e kesh një vit sa vërdjeni. Them që do t'i rregullojmë gjërat. Ja, për këtë ka ardhur të inkurajoj, të thotë që për një vit do kesh vështirësi. Bruna, desha të të falenderoj për Dimitrin dhe Sarën. Sara në fakt është shumë e prekur, sepse gjithmonë të ka pas shumë afër
Ja, u kam premtu që do vi një tjetër, apo një tjetër më e mirë, pa diskutim. Po, po, ti e di që ajo me ty i ka pasë që më të mirë a marrëdhëniet, kështu që... Nuk ka më të mirë se ty. Falenderit, falenderit. Do doja shumë falenderoja, unë, edhe Sara dhe Dimitri. Falenderit, ju jam shumë mirë njohës, falenderit. Sara, mos qaj, se mësu si do jetë prapë e pesita, do vi. Por, e ka qikë të vështirë. Sara, që do t'i thua shme susin? Nuk do lëmë paharruar dhe gjitha sakrifica që ke bërë për ne, jo vetëm për klasën e Sarës edhe t'imen, po për gjithë brezat që ke kaluar. Falenderit, dhe ke qënë shumë mësues i mirë, i sjellshëm dhe shumë korrekt. Falenderit, Dimitër. Sukses edhe ju. Falenderit. Shumë falenderit. Unë doja të falenderoja nga zemra mësues Shpëtimi për gjithçka që ke bërë, për gjithë pasionin që ke për detyrën tënde të shenjtë. Shumë, shumë falenderit. Falenderit shumë. Edhe unë, u jam mirë njohës. Falenderit. Ka ardhur momenti ta përqafojmë profesorin. Sara, nisu e para me vratë. Forca! Falenderit. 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 Si poshtë të dhe. Se? Pak the, pak kokën. Tani zdi qatë flasë më. Falenderit, falenderit i gjithë. Dhe të kapë i gjithë që. Si ka më nësi, si ka më nësi. Përfaqësues nga të gjitha klasat, nga të gjitha brezat. Dhe disa nga kolegët tuaj kanë ardhur që t'ju takojnë dhe t'ju falenderojnë. Goca, falenderit shumë. Falenderit. Amen, nga pësaja. Ja dhe kolegët. Falenderit. Kolegët e ri, ja dhe brezat që ke kaluar. Ada, falenderit. Shumë falenderit. Faleminderit, faleminderit. Ja që farë ndodhë, kur punon me pasion, me dashurit, Dhe ajo shpreja që thonë, që të mbjellësh do korrësh. Ti e ke paske mbjellur me kaq shumic, se e ke marrë këtë dashuri me kaq shumic, dhe kështu e pak gjithë jetën. Ju jam shumë i njohës, edhe ma letësuan shumë këtë periudhe në fundit. Dalin e pension. Jurojmë gjitha të mirat. Kemi nevoj për mesajët të tila, në shkruani, ja ku keni të gjitha kontaktet. Ju presim në ka një mesaj për ty. Publicitet.